Se u bon të më shkollë të mesme e knena, u shifke puna si neve shkavi, shkavi, na shkavi e urrejmë, edhe do ta urrejmë gjithmonë, edhe ma mirë me i thonë shka se sa sërb. Për çfarë arsye? Po ta tregoj një arsye, e kish Vučići e kishte e, dekoru pse ka thonë me i myt shqiptarët një shka, e ka dekoru edhe i ka, i ka, i ka ofru vendet punës. Tashti ne, domethonë e ledhatojmë. S'ka nevojë me ledhatu, na jena në vend tonë. 81-shën fillun demonstratat. Fillun demonstratat, këto në Han të Elezit, nuk ka pas shumë në Kaçanik, domethonë anën në Prishtinë, Ferizaj, në atonë, aktivitete s'i kem nalë kurrë, 83-shën, pa të nalë policia në Elezan. Milicia atëherë, milicia, se që është e në konë. Pse, tha ti, veshesh kuqezi? Kisha një, një maicë, si sot më kujtohet, o konë, ble, kam telefon këto, ne? O konën e, mund, Emin Duraku i prodhojke me shqiponin, me shqiponin me yll. Për shka, tha, thash, po, thash, kjo jona është, e juja, po, drejt me, dhe filloi dhunë atëherë ato. Ato nuk kishin një ide, si u folke kush. Ato leje. Ato dije se më konë ajo është kombi tjetër komb, komb sllav. Po, i çka me batin e tonë, si më ta thonë. Çka e ba, tha këta këto. U detyrova drejt me thonë do fjalë, me ja thonë do do fjalë jo t'hesh, jo t'heshme për mu. Thash ka pe e ban këtë sorë. Edhe unë ta shava me sorën me kita. A po kupton, e shava unë, thash ti ti pe me më thonë mu, a nuk e di se çfarë është kjo? Thash a thash e kom ditë thash si je bashkëpunëtori i këtij, na thash, mo bash që ka qenë thash se kom ditë. Gjatë asaj periudhe, ai tregon se ishte i kërkuar vazhdimisht nga policia serbe. Deri si të erdha në shtëpi, taman kum hi mrena, taman dy policë. Se qysh m'kishin përcjell, Zoti e din. Taman kum hi mrena, rap. Bile nana rahmet i pastë shpirti ishte të në si në gjumë ashtu pak. Konë që atë kanë dy ora. Po i thot atij vllavit, Ibrahim, Ibrahimit, ndjesë pastë. Tha, o Murati këto, tha, po. Dhe tu hi mrena, tha, ik, tha, për drita jo, tha, pse me ik, mre? Tha, po, tha, se thash, o, dhe atë, që ata, thash, çka e kum bo, thash, thash, jam krenar, jam i knash, thash, se e di unë, thash, çka kum hjek, thash. Veç unë shpirti jem e din. Edhe, tha, vetëm le të njoftimin, tha, edhe të shohim. Jo, jo, thash, ani e di. Ato janë konë të dytë, njoni koni këtu, njoni që të i gatë. Shkova ati në Elezan.